14 majë rihapi edhe një herë debatin brenda Partisë Demokratike. Ai që i ndezi diskutimet dhe shumë skenar ishte Enkeled Alibeaj me dorëheqjen e tij nga të dyja postet të kryetarit të komanduar dhe të kreut të grupit parlamentar. Tani Partia Demokratike Zyrtare duhet të gjejë një kryetar të ri që duhet të votohet me një antar një vot sipas përcaktimeve në statutin e partisë. Pikërisht në statut thuhet se kur pozicioni i kryetarit të partisë lihet vakant, një prej nën kryetarët duhet të emërohet si komanduar në drejtimin e partisë. E vetmja që mund ta marrë drejtimin e partisë sipas statutit është Jorida Tabaku. Por në kushtet që kjo e fundit e ka refuzuar një gjë të tillë vitin e shkuar, mbetet për të parë vendimi që do të ndërmerret. Sa kaq për drejtimin e grupit parlamentar, dilema mund të zgjidhet më shpejt, pasi aty nevojitet mbledhja e shumicës anëtarëve të grupit parlamentar për të zgjedhur drejtuesin e ri dhe njoftimi i parlamentit për ndryshimin. Për këtë pozicion ka shprehur ambicien Ervin Saljani në fillimin e këtij viti, por i përfolur se mund të bëhet kryetari i grupit parlamentar ka qenë edhe Gazmend Bardhi. Gjithsesi, me këto zhvillime, në atë që quhet Partia Demokratike Zyrtare, ende nuk ka asnjë shenjë bashkimi me pjesën tjetër të partisë që është e rreshtuar në krah të Berishës.